Përshëndetje. Recetën e ditës së sotme do përgatisim një supë të thjeshtë me domate. Për këtë recetë do përdor këto përbërës. Ktu kam marr mish rose, të cilën e kam zier paraprakisht pasi ai është duhet kohë që të zij. Ktu kam zier mish lëngun e mishit të rosës. Të përdor 3 domate, 3 qep, 3 thelpi njuzur, vetëm një spec të vogël, një tufë majdanos. Supën unë do ta bëj me salcë bechamel. Ktu kam gati një lugë gjysmë miell, një lugë gjalp, ar muscat, piper I zi që do përdoren për salcën bechamel. Për erës do përdor edhe gingerin, si në të gjitha recetat, vaj, krip. Gjithashtu do përdor edhe një gotë me qumësht. Filloj me përgatitjen. Pasi I prem qepët, I vendosim në tenxhere. Do t'i jedhim shumë pak yndyrn sa të na ka urdiset qepa, sepse yndyrn ka shumë edhe rosa. Edhe gjalpin me të cilën do bëjmë bechamel, shumë pak vaj. E vëmë në zjarr. Tu kemi 3 thelpi hudre. I shtypim dhe I vendosim bashkë me qepën. Fillojmë me pastrimin e domateve. Do t'i bëjmë një kryq në majë dhe do t'i pastrojmë nga lëkura. Vazhdojmë ta presim me kufik. Tomatet I grim, grim edhe specën. Nuk I vëmë speca më shumë, sepse s'duam që të na marrin të dominoj speca në supë. Shtojmë specën të qepa e ka urdisur. Pasi qepët janë ka urdisur dhe kanë marrë ngjyrën e artë, edhe specat janë zbutur, shtojmë domatet. Jedhim shumë pak kryp që të nësë putem më shpejt dhe do t'i lëmë dheri sa domatet të thajen. Pasi domaten e lam për gati 10 minuta, ka arritur këtë masë. Kur e largo nuk bashkohet me njërë. Këtë masë ajo është gati kalshuar dhe ngjyrën, do t'i shtojmë lëngun e mishit. Këtu kemi 600 gram lëngë mishi. Do ta lëmë të zi për gati 10 minuta. Pasi perime zihen për 10 minuta, e largojmë nga zjarri dhe e lëmë të ftohet pak sa dhe e kalojmë në frullator. I shtojmë edhe një tufë me majdanos. Gjitha së bashku I kalojmë në frullator. Supën e bëm krem, këtu kemi edhur pak vaj ulliri dhe një lugë gjalë. Të meremi do bëjmë, do ka urdisim miellin. Pasi të tretë gjalpi, do shtojmë miellin. Kemi një lugë gjysmë e miell. I shtoj miellin dhe e zverdi. Pasi mielli mori këtë ngjyrën e artë, I ka urdisje të lehtë, jo të marrë ngjyrë shumë, do t'i shtojmë një gotë me qumësht. Dhe do t'a përzim që mos na bëhet me kokrriza. Pasi e përzijem miellin, e bëm një masë të njëjtë, e largojmë pak nga zjarri dhe I grim arën muskat. I grim gjithashtu pak piper të zi.
dhe masën e përgatitur do ta bashkojmë bashkë me perimet. Në tenxhere, ku perimet I kemi bërë krem, do fillojmë të I shtojmë pak nga pak kremin e përgatitur. Pasi masa u bërë e njëjtë, është një krem I lehtë, shtojmë mishin. Pasi masa mori valë, I shtojmë gjysëm lugë krip. Gjithashtu I shtojmë dhe pak piper të zi. Do ta lëmë të zi për gati 5-6 minuta dhe më pas do ta largojmë nga zjarri. Pasi supa ziu në zjarr të ngadalë për gati 10 minuta, në fund fare do t'i shtojmë pak ginger. Do ta përzim dhe do ta largojmë nga zjarri. Do ta lëmë 15 minuta të qetësohet dhe më pas e shërbejmë. Pasi e lëm supën për gati 15 minuta të qetësohet, tani është momenti ta shërbejmë. Kjo ishte edhe receta jonë për sot. Faleminderit që më ndiqni.